Smart Labs provide a special room in order to encourage students for participation, reduce anxiety, and also for better communication skills. This project talks about Italy, about five sides of Italy, sports, cuisines, traditions. Janë shumë të lidhur ngushtë me teknologjinë dhe duke qenë se gjuha angleze i ndihmon më së miri në kodimin e programeve të ndryshme dhe jo vetëm, por dhe në hulumtimet që përdorin për projektet e tyre, siç është dhe ky një shembull. Dua që të falenderoj gjithë stafin mësimor të shkollës 7 Marsit për gjithë punën e mirë që bëjnë, në veçanti gjyshën e anglishtes të kësaj shkolle, që vërtet ka gjetur një mënyrë shumë kreative për të punuar edhe më shumë me nxënësit tanë, për sa i përket jo vetëm gjuhës anglishtes, por edhe për zgjeruar njohuritë e tjera dhe aftësitë e tjera, duke i bërë bashkë në këtë laborator inteligjent që tashmë është shumë funksional në këtë shkollë, jo vetëm për të mësuar lëndën e teknologjisë dhe informacionit, por gjithashtu edhe për të mësuar lëndë të tjera, për të aftësuar më shumë përmes platformave interaktive, por edhe përmes të gjithë atyre projekteve të bukura që së bashku me mësuesen nxënësit kanë zhvilluar.